Sa po vendosesh në brinësit e lagjes banesa të qytetit Elbasanit, do të ndeshesh me transformimin e rrugëve të saj. Koha ka ndaluar në vitet 90 dhe duket se kjo zonë është harruar plotësisht nga bashkia Elbasanit, pasi gjatë viteve të fundit nuk ka pasur asnjë investim në asfaltimin e rrugëve apo dhe në mirëmbajtjen e tyre. Siç duket edhe nga pamjet, gropat e shumta pas pallateve janë kthyer në një shqetësim, sidomos për moshat e treta dhe prindërit, të cilët friksohen për fëmijët e tyre nga papastërtia e ambientit. Në këtë lagje ka patur edhe raste ku të moshuarit janë rrëzuar dhe lënduar si shkak i mungesës nga gropat. Banorët e lagjes shprehin për Ignatia News se bashkia Elbasan asnjëherë nuk është kujtuar për ta. Rruga është lënë në një gjendje skandaloze. Ata kërkojnë ndërhyrjen e menjëhershme nga bashkia Elbasan, pasi ambienti është i mbuluar edhe nga plerat. Ktu është katastrofë kjo lagje të banesa, gjithsa ne jo vetëm këtu për gjithë. Të gjithë hyret. Shumë keq, shumë keq. Çipsi. Edhe lulishtin që ka bë atje ato, bashkia vetë zvin ta pastroni. Qytetarët ti hoqën një çik kështu po pra. Ato zvin. Nuk vi, rrugët janë të këqija. Ne kemi kaq vite këto s'ka ndryshuar, kështu ka të shqetësuese, është normale, sepse të kalosh në këto rrugë kështu, kemi fëmijë dalin, luajnë, vende s'ka, një park për fëmijë të vogël, në një lulishtë të luajnë, të bëjnë. Komplet nare, sidomos unë që e kam pallatin aty, ka ishë dyqani vajgurët, në e kam bërë për i brajt atje. Gjasme si kur regullun, asë regullun, po po vriten kalamajt, po binë se i kanë mështru me cagurit shkat vogla, lujnë kalamajt, vriten, bëhen copa. Po që në të dhëmë shuka në qatë? Êshtë e vështi për ju, sepse pam që kishte gropat të mdha. Vështi që kema ta. Lagja banesa në qytetin e Elbasanit, prej vitesh është duke vuajtur mungesën e asfaltimit të rrugve, të cilët lidhin pallatet me njëri tjetrin. Ky shqetësim është ngritur disa herë nga ata, por deri më sot, askush nuk i ka dëgjuar ankesat e tyre.